Dy punëtorë ranë sot nga një skelë sajuar dhe montuar keq nga kati I tetit një pallati, pak metra larg nga qendra e Tiranës. Një punëtor vdiq menjëherë, tjetri pas disa orësh në spitalin e Traumës në kryeqytet. Nga pamjet e filmuara nga një report, duke qartë se skela ishte e vjetër, e ndryshkur dhe me siguri, e montuar pa respektuar rregullat minimale të sigurisë. Nuk është hera e parë që punëtorët vdesin në vendin e punës, por as këtë herë, siç ka ndodhur dhe në të shkuarën, institucionet që e kanë për detyrë të vigjilojnë mbi sigurinë e punëtorëve nuk reaguan. Në të kaluarën ishte rregull, përballë tragjedisë së punëtorëve të vdekur, qeveria Berisha dhe ministrat e tij heshtnin për të mos bezdisur miqt biznesmen, dhe në këtë mënyrë nuk është bërë asnjë hap përpara në gjithë këto vite për normat e sigurisë në punë. Tani urojmë që ministri I punës Erion Veliaj të gjejë kohë të reagojë përballë kësaj tragjedie dhe të urdhërojë një kontroll të përgjithshëm në të gjithë kantierët e ndërtimit për të verifikuar nëse respektohen rregullat e sigurisë për punëtorët, për të shmangur tragjedi të tjera si kjo.